Mirë mbrëma, janë lajmet të orës 20:00 dhe krye titujt. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha sot pas takimit të Këshillit të Ministrave se formimi i ushtrisë po bëhet në kohë të gabuar dhe pa koordinim me aleancën, andaj paralajmëroi pasoja serioze. Pavarësisht këmbëngulljes së qeverisë kosovare për mos heqje takse, Klan Kosova mëson se Serbia dhe Bosnia do t'i bashkangjiten nesër takimit të CEFTA-s, që po mbahet në Prishtinë e që bojkotuan në ditën e parë. Presidenti kosovar Hashim Thaçi mori sot pjesë në varrim në ish presidenti amerikan George Bush i vjetër, ndërkohë për të në Prishtinë u ndezën qeri, derisa në të gjitha shkollat u fol për raportet Kosovë-SBA. Në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, koncesionari Lima ka reduktuar në masë të madhe praninë e bizneseve vendore. Klan Kosova mëson se ato janë tërhequr për shkak të çmimit të lartë për të operuar aty. Serbia ka arritur që ta regjistrojë në UNESCO trashëgimi kulturore të kënduarit me lahut. Shqiptarët po pranojnë se u vonuan t'i tregojnë botës se moti e përdorin këtë instrument. Harroje stresin e ditës e flej në dushjekun më të rehatshëm. Blej Komodita Memory me 50% zbritje. Komodita Home. Ndjeho komod. Më pak se 10 ditë para se kuvendit të jap votën e tij për mandatin ushtarak të Forcës së Sigurisë së Kosovës, një kundërshtim i ashpër erdhi nga alianca më përkrahëse e këtij institucioni, NATO, përmes shefit të saj Jens Stoltenberg, e tha qartë sot se ky është vendim në kod gabuar dhe pa konsultime me këtë organizëm. Mbase me padurim e presin 14 dhjetorin e këti viti, kur pritë që zyrtaresht ta marrin titullin ushtar, por gjasat për të ndodhur këtë transformimi pjestarve të Forcës së Sigurisë së Kosovës duke se ishoj përfundimisht, hiq më pak se njeriu që u theq me ushtrinë më të fuqishme të botës, atë të NATO-s. Jens Stoltenberg u shfaq kategorikisht kundër kur e përfundoi takimin e Këshillit të Ministrave të Jashtëm. Ne diskutuam qëllimin e Kosovës për të ecur përpara me transformimin e Forcës së Sigurisë së Kosovës në një ushtri. Një veprim i tillë po bëhet në kohë të keqe, shkon kundër Këshillit të Shumë Aleatëve të NATO-s dhe mund të ketë pasoja serioze për integrimin e ardhshëm euroatlantik të Kosovës. Se cilat janë këto pasoja, ky nuk tregoi kur u pyet nga gazetarët. Por tha se Alianca Veriatlantike do të shqyrtoj pozicionin e saj karshi Kosovës. E kjo nuk ishte vërejtja e vetme që Stoltenberg pati për autoritetet kosovare. Në të njëjtën kohë, tarifat e reja të paraqitura nga Prishtina krijojnë ndarje të reja, hapa të tillë po e bëjnë më të vështirë dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja midis Beogradit dhe Prishtinës. Por nga ky takim i lartë i NATO-s që tem kishte vetëm paqen në Ballkan, nuk e la pa dhënë porosi për të dyja palët. Të përmbahen nga hapat provokativ dhe deklaratat, dhe për të bërë kompromiset e nevojshme në mënyrë që ata të mund të ecin përpara, drejt një të ardhme më të mirë. Në anën tjetër, autoritetet kosovare kanë paralajmëruar transformimin e Forcës së Sigurisë së Kosovës në ushtri përmes tri ligjeve që pritet të miratohen në kuvend me 14 dhjetor. Pas këti qëndrimit të NATO, zëvëndës ministri i FSK-s Borim Ramadani ka reaguar me vlerësimin se nuk ka vend për konfuzion se përket transformimit FSK-s në ushtri. Ai në një postim Facebook tha se tranzicioni FSK-s është në përputhje me angazhimet bilaterale dhe multilaterale të Kosovës, me shtetet antare të NATO, sikur se edhe me selinë qendrore të NATO-s, si pasi Kosova fatkesish nuk ka pas qasit direkte në kryqytetet e disa prej shtetet antare të NATO-s, jo njohset Kosovës për të aspiguar procesin dhe planin e Kosovës. Ai bërë me dje se transformimi ushtris do tjetë proces 10 vjeqar dhe se Kosova do të vazhdoj angazhimi për antarësim në NATO. Tema mandati 3 të FSK-s u diskutua dhe në një takim të gjatë ditës që e pati me Ministri Rustem Berisha me komandantin e ri të Kforit, Lorenzo Daddario, por nuk u raportua për në një mos pajtim mes palëve. Bërjen e Kosovës me ushtri e përmendi paraditja dhe vetë shefi qeverisë, vetëse në atë kohë sa nuk ishte reagim nga Brukseli, Ramush Haradinaj i dha një përgjigje Beogradit. Ramush Haradinaj e ka një mesazh direkt për Serbinë. Kryeministri kosovar tha se krijimi i ushtrisë ardhshme të Kosovës nuk rrezikon serbët dhe nuk destabilizon rajonin, pretendime këto të ngritura nga Beogradi zyrtar. Mas pari, ne ushtrinë nuk e kemi për veriu në Kosovës, kjo është një rane e kullume. Ne ushtrinë e kemi për Afganistan, për Irak, me ndimu NATO-s, po s'kemi plane për veri. Kjo është një drejt legjitime, i ftoj me shërbyne
në ushtrinë e Kosovës, në FSK, pa do quhet FSK edhe më atutje, as një plan për destabilizim, as të veriut, as një zonë tjetër. Shefi qeverisi dha këto mesazhe nga fshati Plemeteni Obiliqit, nga ku foli edhe për zhvillimet e një ditë më parë në kuvend. Ai u fokusua inkas në pajtimin mes partive në pushtet dhe PSD-s në opozit, me qëllim të krijimit të ekipit negociator në dialog me Serbinë. Si pas Haradinajt, ka keq kuptime sepse rezoluta dhe projekt ligji propozuar nga Partia Socialdemokrate për dialogun nuk e shmangin në rolin e presidentit Hashim Thaçi në krejt këtë proces. Institucioni i presidentit është funksion kushtetues dhe kompetencat s'mujt i merë asë një rezolut, asë një... vetëm ato që t'i apë kushtetuta që i merë një akt tjetër ma jullë, s'ka që me t'i marë. Mirë po, kuptohet, është ti nevojshëm roli i delegacionit në parlament edhe mendoj se është mirë me votu. Duke i dhënë merit qeverisë së tij se i përmbushë krejt kushtet për heqjen e vizave, kryeministri tha se kritikat e opozitës për mos liberalizimin nuk vlejnë në këtë rast. Opozita ka çatë detyrë me tërheqje, me lifata. Unë i kshaftu e këto partit opozitare që zyrtarisht, pra dhe redhe kënë dhe vetë vendoshen, zyrtarisht të ulen e të konfirmuen për krajen për taksen. Ndryshe, kryeqeveritari bashkë me krejt kabinetin e ti kanë munguar në total në seancën e jashtëzakonshme të thirur nga opozita në kuvend. Temi ishte dështimi në heqjen e vizave për Kosovën nga shtetet e bashkimit evropian. Këto komente Haradinaj i bëri kur e vizitoi një vendbanim shumë etnik në periferi të Obiliqit. Aty kryetarit shqiptar dhe nën kryetarit serb u dha epitetin e dy figurave emblematike të periudhës së bashkim vllazërimit. Jedni pori drugim, e u e serbska kuqa, u e albanska. Në këtë anë shtëpia një serbi, kurse në anën tjetër një shqiptari. Dhe ne këtu nuk kemi fare të lashe me njëri tjetrin. Na građani Slavisha Jakovljevic po i tregon kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj si jetohet në Plemetin. Kjo është një fshat i Obiliqit, ku pas serbëve shqiptarve rrojnë dhe rome të shkallinjet e ndonjë pakicë tjetër etnike. Ata kanë një rrugë kryesore të përbashkët me emri Sitnica, e cilat e mërkurën ushtrua në asfalt. Kjo punu bë sebeb që i pari qeverisë të ndalit këtu. Bashkëtesa në Plemetin e shtyua të bëjë një krasim interesant mes Jakovljevicit, që është edhe zyrtar komunal në Obiliq, dhe kryetarit të kësaj komune Gjafer Gashi. Në këtë vizit të shkurtër në Plemetin, patë dhe befasi tjera për Haradinajn. Banori këtu shumë, serbi Boban Božić, foli në Shqip. Kjo është një shemën edhe për tjera të komunat, qysh do të me bashkëpunu në kryetari. Gjatë kësaj vizite, Ramush Haradinaj nuk u koncentrua vetëm të mohabetet e ngushta lokale dhe asfaltimi rrugës. Ai garantoi serbët e këtushëm se do kenë një jetë më të mirë, ndërsa u tha se taksa doganore për 100% për mallrat që vijnë nga Serbia nuk është kundër tyre. Pas këtyre llafeve dhe zotimeve që dha, shefi qeverisë u ndal për një gotë raki te Nikoqiri i parë në Plemetin. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endri Çala tha sot në një përmbajtje televizive me përfaqësues të Serbisë dhe Bosnjës së Hercegovinës se taksa ndaj prodhimeve të këtyre dy vendeve nuk do të hiqet deri në njëjën e Kosovës si shtet i pavarur. Në ballafaqimin me homologun bosnjak Mirko Sharović dhe përfaqësues në Odës ekonomike të Serbisë Nenad Djurjević, ai tha se vendimi për taksën është në përputhje me rregullat e marrëveshjes rajonale për tregti të lirë CEFTA. Pavarësisht këmbgulljes së qeverisë kosovare për mos heqje takse, Serbia dhe Bosnia do t'i bashkangjiten nesër takimit të CEFTA-s që një ditë më parë filloi në Prishtinë. Dje edhe nga zyrtarët e Komisionit Evropian u tha se mungesa përfaqësuese nga Beogradi dhe Sarajevo është reagim ndaj taksës, por Klan Kosova më thon se të dy këto qeveri do të jenë pranishme me zyrtarët e tyre. Për taksën ndaj produkteve serbe, bosnjake, foli dhe ambasadore finlandeze në Kosovë, Pia Stjernvall, vendi së cilës e merë kryesin e radhës së bëjes në Korik të 2019-ës, a e tha se në këto kohë do të mund diskutot për heqjen e vizave për kosovarët. Shteti i saj do ta marë kryesin e këshillit evropian në Korik të 2019-ës. Kjo si pas ambasadorës së Finlandës në Kosovë, Pia Stjernvall, mund të jetë koha kur edhe mund të diskutohet mundësia heqjes së vizave për kosovarët, derisa mbështet atë që tha komisioneri BE-s për zgjerim Johannes Hahn. We say that when you fulfill the criteria. Ne kemi thënë kur ju të plotësoni kriteret, Finlanda voton pro. Ashtu siç ka thënë komisioneri Hahn që do të ndodhë më 2020, nuk e di është vendim konkret deri atëherë. Megjithatë, Finlanda do të ketë presidencën në vjeshtën e vitit të ardhshëm dhe mund të ndodhë që kjo çështje të diskutohet deri atëherë.
Diplomatia finlandeze, në një intervistë për Klan Kosova, foli edhe për taksën 100% kundër produkteve serbe boshnjake që e vuri Kosova. Këtë bëri me shembuj nga vendi i saj. My country is for free trade. Vendi im është për tregti të lirë dhe nuk pranoj masa të tilla, por sidoqoftë ne kemi kuptuar se banorët e Kosovës janë të hidhëruar me Serbinë, andaj është marrë ky vendim. Atë çka bëjmë ne me Finlandë është se gjatë verës kemi domate të lira që vijnë nga Spanja, por ne gjithmonë e blejmë domaten finlandeze. Ambasadora Stjern Vall tregoi edhe qëndrimin e shtetit të saj rreth idesë së korrigjimit të kufirit Kosovë-Serbi. It's not only theoretical thing. Nuk është vetëm mendim teorik, andaj ndryshimi i kufive mund të jetë e rrezikshme në konsekuenca politike, por ne nuk mund të ju themi se çfarë duhet të bëni pasi është vendi juaj, andaj ju duhet të vendosni duke qenë të bashkuar dhe ju duhet të luftoni për vendin tuaj. Krejt këto komente, ambasadorja e bëri në Prag të 6 dhjetorit, ditës së pavarësisë së Finlandës, e cila të mërkurën e shënua në shkollën finlandeze në Lipjan. Serbia po vazhdon me sjellje jo miqësore ndaj Kosovës, këtë ky shtet e ka dëshmuar me pengesat që po i bën shteti kosovar që të fundit janë në fushën e aviacionit civil. Driton Hyseni, menaxher i planifikimit të fluturimeve në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, ka publikuar disa mesazhe ku shihet se avioni civil i Serbisë dezinformon operatorët ajror duke u dërguar mesazhe se aeroporti i Prishtinës është i mbyllur për trafik ajror civil dhe se nuk jepen leje për operime. Një mesazh i tillë ishte dërguar edhe këtë mëngjes një operator ajror që planifikon të realizojë fluturime nesër në raportin e Demjeshari, ka shkruar Hyseni. Do të mbesim edhe pak në raportin ndërkombëtar Demjeshari, aty koncesionari Limak në pjesën komerciale ka reduktuar praninë e kompanive kosovare, derisa shumë prej tyre janë tërhequr për shkak të ndryshimit të kontratave, por pse po ndodh kjo? E kuptojmë nga kronika në vijim. Gati se vetëm emri që e mban dhe personeli kanë mbetur kosovar, këtu në aeroportin Adem Jashari. Kjo pasi në pjesën komerciale të tij janë bërë ndryshime të mëdha, duke reduktuar në masë të madhe praninë e bizneseve vendore. Shumë prej tyre janë tërhequr si pasojë ndryshimit të kontratave nga koncesionari Limak. Bizneset vendore të cilat kanë ofruar shërbime ushqimore dhe pije në hapësirat e aeroportit tregojnë për televizionin se Limak ka ndryshuar marrëveshjen koncesionare për operim nga 0.37% nga vlera qarkulluese pa TVSH në 0.40 cent për kokë pasagjeri që fluturon jashtë Kosovës, duke bërë që këto kompani të paguajnë rreth 350.000 euro më shumë në vit. Burimet e Klan Kosovës bëjnë të ditur se kompania Limak nuk e ka aplikuar të njëjtën kontratë për bizneset jo kosovare. Për to, do të ngritet vetëm taksa nga 0.37% në 0.50% e vlerës së qarkullimit. Zyra për media në aeroport nuk e ka komentuar fare çështjen e kontratave të reja dhe pohimet për diskriminim nga autoriteti Limak, por ka bërë me dije se të gjitha kompanitë që operojnë në ANP Adem Jashari janë biznese të regjistruara në Kosovë. Komisioni i cili menaxhon me kontratën e aeroportit Adem Jashari dhe i cili përbëhet nga Ministria e Financave si udhëheqës, Ministria e Infrastrukturës, e Zhvillimit Ekonomik, e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë nuk ka dhënë përgjigje në pyetjet e drejtë për drejta të televizionit. Por zyra informimit në Ministrinë e Financave, si ministri udhëheqëse e këtij ekipi, vetëm ka udhëzuar që të konsultohet kontrata e partneritetit publiko-privat për operim dhe zgjerim të aeroportit me numër të prokurimit PPP09001611 e nënshkruar në gusht të 2010-s. Në këtë kontratë 211 faqeshe në gjuhën angleze, thuhet se Limak ka të drejta ekskluzive për të lidhur marrëveshje me palët e treta për dizajnim, zhvillim, administrim, menaxhim, operim dhe mirëmbajtjen e aeroportit. E në paragrafin 9.4 të Contract and Leases, është parapar mundësia që Limak të lidh kontrata të qeras me palët e treta, por me pëlqimin e institucionit kompetent qeveritar. Burimet e Klan Kosovës tregojnë se Komisioni për menaxhimin e kontratës së aeroportit ndërkombëtar në kuadër të Ministrisë së Financave është jo funksional nga viti 2016, sepse anëtarët e tij janë dorëhequr. E njëjtë kishin vepruar edhe shumica e anëtarëve të komisionit të ri të themeluar në qershor të 2018-s. E gjithë kjo pasi Ministria e Financave nuk i ka kryer pagesat ndaj tyre. Kështu, nuk ka monitorim qeveritar mbi kontratat e Limak.
Betim Reqica, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Infrastrukturës, që është hisedar në komision, me të kërkuar sqarime nga televizioni, paralajmëroi se do të kërkojë sqarime të menjëhershme nga autoritetet e aeroportit për shkaqet e largimit të kompanive vendore. Nëse në këtë rast nuk ka ndonjë mbështetje ligjore me të cilën do mund të arsyetojë ky veprim, siç është mos respektimi kriterëve të qarta të cilësisë të prodhimeve ose shërbimeve, kjo çështje diskriminuese është aktet i rënd, pyes dhe i papërgjithshëm. Në këtë mënyrë udhëheqësia e aeroportit nga gjithçka kosovare ka lënë vetëm emrin e Adem Jasharit. Si porti i vetëm ajror në Kosovë, Adem Jashari në vitin 2010 ju dha me koncesion prej 20 vitesh konsorciumit Limak Lion. Bërshtetës dhe lider të shumë botror, përfshirë dhe presidentin në Kosovë, sa shumë tha që morën pjesë në ceremoni mortore në varrimin e presidentit të 41 të SHPA-s, George Bush i vjetri. Gjatë kësaj ceremonie, presidenti tha që ishte ullu pranë kancelarës gjermane Angela Merkel, të cilët shihen dhe duke komunikuar me njëri tjetrin. Në një diskutim, presidenti tha që gjatë kësaj ceremonie, duke se pati edhe me ish presidentin e fundit të SHPA-s, Barack Obama, kjo mund të shihet dhe në disa fotot publikuar në mediat kosovare. Ndryshe tha që për vdekjen e ish presidentit të ndjer Bush, kishte thënë se bota do ta kujtojë si patriot të pashoqë dhe shembull të përkushtimit për të punuar për fuqizimin e demokracisë botërore dhe për hapjen e vlerave të lirisë. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Shishry Bytyshi dhe shumë qytetarë sonte ndezën qirim para teatrit kombëtar në Prishtinë, pandehur të ishte presidenti amerikan George Bush i vjetri. Me këtë rast ministri Bytyshi tha se ndezja e qirimit në orë të mbrëmjes po bëhet në shenjë respekti dhe nderimi për kontributin e ishte presidenti amerikan për Kosovën. Po me vendim të ministrit Bytyshi, sot të gjitha shkollat në Kosovë orën e parë ja kushtuan George Bushit dhe marrëdhënieve Kosovë SHPA. Orën e parë të mësimit ja kushtuan miqësisë së Kosovës me SHPA-n. Mësuesi Gjemail Halili po sqaron zënësve të klasës së 6 të shkollës Qamil Batalli në Prishtinë për raportet që ka shteti i Kosovës me atë të Amerikës. Pos shpjegimeve ai pati edhe pyetje për ta. Cili është kushtimi i SHPA-s? Kalifornia. Kalifornia, jo. Edhe pse kësaj nuk ja qelluan, këta nxënës e din shumë mirë që është shteti më i fuqishëm në botë për krahu Kosovën në periudhat e saj më të vështira historike. Marrëdhëniet e mira kanë filluar kur na vashkëtu nga lufta me Serbinë. Edhe pse të rinë në mosh ata njohin disa nga presidentët që ullhoqen me SHPA-n, por jo edhe George Bushin e vjetër, për të cilin po mbahej kjo orë, e i cili po këtë ditë u varos në vendindjen e tij në Texas. Une sot e mësova që pas ka dik presidenti, i cili i ka shkaktuar edhe ato marrëdhënie të mira me Kosovën. Por Amerikën dhe marrëdhëniet e saj me Kosovën mësuan edhe më të vegjlit e këtij institucioni arsimor. Kosova me Amerikën një shok. Kosova e ka shok Amerikën. Disa prej tyre patën arsyetim të lezetshëm kur nuk patën përgjigje për pyetjet që u bën të mësuesja. Halo se kam mësuar vjeshtat e Amerikës. Kjo orë jashtë plan programit mësimor u mbajt pas një vendimi të ministrit të arsimit Shqyqyri Bytyqi. Ishte pikërisht shteti joni i madh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në krye me ish-presidentin Bush tash të ndjerin, i cili na dha një shpresë të madhe dhe ishte i pari i cili deklaroi hapur që populli shqiptar nga Kosova ketë një mbrojtje. Këtë vendim të arsyeshëm po e konsiderojnë edhe mësimdhënësit e drejtuesit e shkollave. Mirënjohja nga ne për SHPA-t që na kanë ndihmuar është duke mbrojtur dhe ndihmuar vetë vendin tonë dhe duke zhvilluar atë. Si në shkollën Qamil Batalli, kërkesa e ministrit Bytyqi u respektua edhe në institucionet tjera arsimore në gjithë vendin. Komisioni hetimor parlamentar në lidhje me ndriçimin e rastit të dëbimit të 6 shtetasve turq ka përfunduar intervistimin e ish ministrit të punëve të brendshme Flamur Sefaj dhe familjarëve të deportuarve. Zëvendës kryetari i këtij komisioni Driton Selmani tha pas mbledhjes se të gjitha dëshmitë çojnë tek ajo se AKI vetë ka kryer këtë operacion arrestimi duke munduar të ikë rrezikut. I ftuar për raportim ishte edhe presidenti Hashim Thaçi, por ai mungoi përsëri pasi ndodhet në SHPA. Selmani tha se presidenti ka treguar papërgjegjësi institucionale dhe politike me mosardhjen e tij në intervistim. Ai tha se komisioni i hetimor është në draftin final të gjitha intervistave për të proceduar tutje në seancën e kuvendit. Sipas tij, ka shumë adresa të llogaridhënies duke filluar nga Ministria e Infrastrukturës dhe deri tek zyrtarët më të thjeshtë që e kanë kryer arrestimin.
Ndrojmë tani te energjia elektrike mund të ketë qenë shkaktare një zjarri e cila e la pa shtëpi një familje në Drenas. Të pak në kështu po dyshon pronari saj, në vend ngjarje ka ndalë policia dhe komisioni vlerësuar si keci, por këta të fundit nuk ka dashur që të flasin. Pos këtyre mjetëve të punës, gjithçka tjetër u bë shkrum e hi. Si pasojë zjarrit, mëngjesin e të mërkurës, familja Bashota nga fshati Komorani Drenasit mbeti pa shtëpi. Për momentin si më kanë shtëpi. Jim kanë të kunatëm pa tirë mëngjes, me shku më hangër, edhe 10 minuta s'kanë shku, orë një këshike. Ka të regu, tha që për delë tempi shpije. Edhe thellë ka më ardhë, kur ka më ardhë, dhe që kësh pas më lu floka. Krye familjari Bedri Bashota, që thot se mezi e ndërtuan atë, dyshon se flakët që a dojgjën pronën u shkaktuan nga energjia elektrike. Këna pos vazhdimisht, po kur është frymë, ka qenë frymë, kemi pos problem rregullisht me rrymë, kemi po ankesa të keki, po hajtë se vina, gjithë kemi pos problem, pak frymë e konda problem me rrymë këna pos. Me të marrë vesh rastin, në vend gjarje dolin ekipet e zjarfikësve dhe ato të policisë. Aty u pan edhe zyrtarët komunal, por të cilët nuk premtuan se mund të ndihmojnë shumë këtë familje. Prej komunës nuk ka mundësi, për arsye se mundësit bëzgjetore janë shumë të vogla. Na për momentin mujmë ju dalë mëndim, diçka sa kemë mundësi, sa kemë gjërat të grumbulluara në kuvendin komunal në Drenas, në batanije, diçka ashtrojmë lojë që të sene që a kena mundësi. Gjatë ditës, aty erdhi edhe komisioni i veçantë për vlerësim të dëmeve nga keci, por që nuk pranuan të flasin për Klan Kosovën. E familja Bashota thonë se nuk kanë nga të jambaj në këto ditë të ftohta dimre. Shkojmë në Podijev, atje disa pronar tokash, po ankon se ndonë se i dhanë parcelat e tyre për një rrugë, nuk u kompenzuan, prandaj edhe në shenjë revolte i kanë blokuar punimet. Shtëpinë e vjetër që kishte e rënoi, bile edhe një pjesë tjetër të pronës e ti private, Ismail Hajdari e lëshoi vetëm të mos pengonte punimet në rrugën Buzlumit Lap. Por ato u ndërprej nga Ismaili dhe banorët e tjerë të lagjës së Blakqorëve në Podujev, dy javë më parë, pasi prunat e tyre nuk po kompenzohen si pas marveshjes. Dikun në afer 30 arit tokë mu, unë e dëmtona, na nuk jena pajtu dhe nuk pajtojmë asë një herit deri të bojmë marveshjen që shë kena pas. Asë një herit, nuk munën me ponu. Banorët thonë se në takimet të shpeshta që kishin me komunën e Podujevës, morën vetëm premtime, por që nga 2016 ato nuk u mbështeten asë një her me dokumente. Nuk ke mundësi me ju pagu as shpronësim, as me ju dhonë tokë për këtë kompenzim këtu, po ke mundësi me ju dhonë lejë ndërtimi. Do të lirojmë pej taksave komunale, as njëherë nuk ju përfilën marveshët. Me fjallin a marvesh, me goja arishtin a marvesh, në procesi ju bo, këta ne i kanë luë fjallë. Ata thonë se nuk e ka ndërmend i falin tokat. Po nuk ka diçka të re, nuk ka. Sa shkon kua, tek shkon nuk e di. Vish kur që në gjanit gashëm, ata dhe në jemi gashëm. Komunarët thonë se asfaltimi i kësaj rrugë do të filloj këto ditë, derisa bëjnë të ditur se ajo pjesë është shpallur si zonë me interes publik. Tash ka metë në dorën e Ministrisë Financave të filloj procedurat, drejtoria për shpënësim, që të bëhet shpënësimi, pra kompenzimi i pronarëve të pronave që preken nga realizimi këti projekti. Zëdhën si Nazmi Elezi, po ashtu njoftoj se pronat private do të kompenzohen në një të ardhme të afërt nga Ministria e Financave, deri sa siguroj banorët se asnjë parcel nuk do të mbetet pa u shpronësuar. Një rrugë po asfaltohet edhe në komunën e Lipianit, intervenim po bëhet pak kohë, pasi ajo përfundoi, e fajt për dëmtim nuk po pranohen nga askush. Asfalti për ta mbushur gropën erdhi. Por jo vetëm kjo pjesë, vetëse të rruga Lipian-Magure u prish ende pa përfunduar. E kjo gjendje po i pengon banorët e 10 fshatrave që këndej e kanë të vetë mënudhë. Kur s'ka që i delë, një shi i vogë, vishë pak sa shë ka një zmerashi, se s'ka përshi që është në për delë, në komë së në delë. Bori kësha që unë, shë hajgore me rrugë me popullë s'ka, pa disa kjerë e kanë pinë këtë rrugështë. Shumë është e vështirë valoj se e kanë shtru asfaltin 4 cm që një vjetë e gjysja kanë njësë, e kanë përfundu, edhe të ashtë të mënë për eshtruin që të përprishet më që atje. Bile dikujt kjo situatë, po i kushton edhe në biznes. Ata që kanë, i kemi posë mështëri i gjilonit, të onës prejzoj, të të dijone, aja pjesa mu nuk përvjen kësa edhe me shku në aeroport, po përshka në për Lipiana për autoban, edhe që është ma lartë. Por, as Komuna e Lipianit, as Ministria Infrastrukturës nuk e pranojnë fajn për këto lëshime.
Drejtori i administratës në komunën e Lipjanit, Avni Olluri, përmes telefonit i tha Klanit se komuna e ka bërë planin e detajuar, por problemi qëndron te kompania që nuk e kreu punën si duhet dhe ministria që nuk i mbikëqyri punimet. E këto akuza i hedh poshtë kompania Trasin Group dhe ministria, duke pohuar se plani ishte shumë i dobët, pasi që nuk janë bërë matjet e duhura për këtë rrugë regionale. Rruga Lipjan-Magure është projektu prej Komunës Lipjanit, ndërsa investimet, implementimi i projektit ndodhë për Ministrisë Infrastrukturës. Gjatë fazës implementimit të ndërtimit rrugës është pas që ai projekt ka shumë meta, pjesa e cila është ndërtu dhe është asfaltu, do të përfundoj rekonstruktimi saj, do të përfundoj në fund të vitit. Rregullimi i kësaj rruge 9 kilometrësh nisi në vitin 2016 dhe për të u shpenzuan 600.000 euro. Serbia ka arritur që me një instrument të përhapur në rajon të bëhet pjesë e UNESCO-s. Asaj është pranuar të kënduarit me lahut, por dikush po pranon se shqiptarët janë vonuar që të tregojnë vlerat e veta me këtë instrument. Lahutën që po i bie me vargjet e gjashtëfishtës e ndërtoi vetë. E në shtëpi i ka dhe tri të tjera të vjetra rreth 200 vjet. Kështu Hysen Kurti po vazhdon traditën e moqme për kultivimin e këtij instrumenti që sipas tij për shekuj ishte formë mjetese për shqiptarët. Është vegël e parë me cilën shqiptarët kanë komuniku, kanë folë me lahutën. Edhe me lahut kanë përqjell trimnin, kanë përqjell gëzimin, idhnimin se nuk kanë dhënë shkrimin e leximit. Por pavarësisht për qëlljes dhe këndimit brez pas brezi me këtë instrument, nuk janë shqiptarët ata që po marin epitetin e popullit më kultivues të këndimit me lahut. Janë serbët të cilët në sesionin e 13 të Komitetit Ndërqeveritar për ruajtje të pasurisë jo materiale, e regjistruan si pasuri botërore në UNESCO të kënduarit në shoqërim me lahut. Ky fakt po e shqetëson shumë lahutistin nga APEA. Tragedi që në shqiptarët nuk jem ka kultivuar. Sënd, a sidomos malazest, ata kultivojnë më të madhe, i kanë shkollat të lahutës edhe me mësu brezineri me ira edhe me i punu. Ndërko, epikologën nga Kosova thonë se lahuta ishte instrumenti më i rëndësishëm të shqiptarët, por se është dashur të reagohet më herët nga institucionet kulturore të këtoshme. Lahuta ishte instrumenti kryesor i përcjellës së këngës e posit krashnikve. E posit krashnikve sot në Evropë gjallë nuk keni. Duke filluar prapë nga Spanja edhe deri lart në Finland. Nga Ministria Kosovare e Kulturës nuk ka pasur një reagim lidhur me këtë zhvillim nga UNESCO. Ndërkohë, Ministria Kulturës nga Shqipëria bëri me dije se janë në kontakt me Ministrinë e Malit të Zi për të zgjeruar pjesëmarrjen në këtë regjistrim të Shqipërisë dhe të vendeve të tjera të Evropës juglindore. Sipas këtij dikasteri, muzikologët shqiptar janë duke përgatitur dosje për të regjistruar eposin e kreshnikëve në UNESCO. Në radhë një kronik që na tregon për ofertat e Neptunit, shumë zbritje pritet që të ketë në tri ditët e ardhshme. Ditët me fat po vinë për klientët e rjetit të dyqaneve Neptun. Madje ata, pagesat mundi kryen edhe më këste, përmes gjirollogarive bankare me 0% interes. Ditët me fat cilin edicionin e 4 këtë vit, si përgjigje ndaj kërkesës të shtuar të konsumatorëve, ditët me fat ofrojnë produkte me çmime jashtëzakonisht të mira, veç tjerash kanë mundësi të antarësimit si çdo herë tjetër në programin e Besnikërisë Happy, nga ku mund të përfitojnë benefitet të ndryshme. Të gjitha produktet e kategorive të ndryshme do të ofruar me 60% zbritje. Po thuj se gjitha janë të kërkuara që ne i shesim, kryesisht duke përfshirë gjitha kategorit, teknikën e barë, televizorët, telefonat, laptop, elektroshtëpiake të vogla, dhe gjitha brendet që ne i shesim, është Beko, Grunding, Samsung, Philips, LG, Sony. Për këtë të kënaqur ishin edhe klientët. Edhe pas zbritje jëmë furnizu këto, mirë po tash me zbritje mundësia që po mund me pagu me këste, që mirë t'jenë të volish. Që nga 6 deri më 9 djetor, Neptun do i mirë pres konsumatorët e saj në kampanjën e fundit për këtë vetë. Në këtë edicion do qëtë.
Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha sot pas takimit të Këshillit Ministrave se formimi i ushtrisë po bëhet në kohë të gabuar dhe pa koordinim aleancën, andaj paralajmëroi pasojat serioze. Në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, koncesionare Lima ka reduktuar në mas të madhe praninë e bizneseve vendore. Klan Kosova mëson se ato janë tërhequr për shkak të çmimit të lartë për të operuar aty. Pas pak ndiqni lajmet të zgjeruara nga sporti në orën 21 prej zona B, ndërsa për më shumë keni portalin klankosova.tv si dhe na gjeni në rrjetet sociale. Faleminderit që jeni me Klan Kosovën për të informuar. Edicionin radhës ju pret në 23. Miru pafshim.